pikë me atmosferë. Ma pëlqen sepse është i vetmi moment në të cilin ne nuk kemi në një sallë të huaj që mendosh se këtu ka francez apo grek etj etj. Pra, jemi shqiptar, ha? Ha? Sa herë përmend emrin shqiptar, se që ndjen një lloj krenarie këtu nga brenda. Për vetë vlerat që sinifikon ky emër, ha? Po duke parë se në sallë ka dhe të rinj që ndoshta nuk kanë informacionin e durr në këtë fushë, sidomos edhe ju vajzat me gjithë respektin që kam. Unë kam dëshirë që të dimë të marrim vesh, të kuptojmë se çdo më thon ti shqiptar, të bëjmë një testim të dyja. Ju jeni gati besoj. Pyetja është, çdo më thon ti shqiptar, ç'është ti shqiptar? Po ja, domethën shqiptar, domethën që të lindesh dhe të jetosh në Shqipëri. Ëh, ëh. Por me të gjitha të kesh prindërit shqiptar të vërtet. Tjetër, thelloni. Tjetër për shkakun të shkosh në stadium dhe bërtasesh me të madhe ose sa mi me qen shqiptar. Jo po. Ose mi. Ishte shumë patriotike, vajza, jo, ma jo! Shqiptar do të thotë që të kesh të pak të në 10 shok me emrin Genti dhe 5 shok me emrin Manjola. Shqiptari vërtet, Goni, është ai që bën një dasëm aq të madhe sa të pak të nëton 400 vetë. Jo, po 4000. Po, edhe di këmën kryesore se cila është, ma, dasëm. Po. Tate du fustan. Tate du fustan, tante, ej du fustan, ej tam bi bjalla, beberon. A, kjo është? Po jo, ma, jeni naive, në gjitha ato që ju kryoni dhe fantazoni. Jo, ma, shqiptari vërtet, e di kush është? Është ai që ka një vëlla, në disa kushuri, dhe që s'flet me asnjë. Është ai, shqiptar, emigrant ku do tjetë, Itali, Greqi, Francë, Amerike, ku di unë, në thetë të thashtë. Që i merë mëllë i para dhe unë, në vdes, dhe ati kush nuk flet me asnjë shqiptar, se to t'janë hajdu të ratë e poshtër kriminelë, e tjera, tjera, që vëlla pasë. Po, shqiptari vërtet është ai mamaja te cili te pi kafe ngoni, jo se i pëlqen, por vetëm për të parë filxhan. Amin, jemi, falënderim. I më shkatruat me këto. I keni shumë infantile. E di kush është shqiptari vërtet? Po. Është një djalosh apo burr çfarë diet? Ti ka të prishur frenat e makinës. Dhe shkon në oficin, në vend të rregulloj frenat, ndron burrin që ti bjer më fort. Kë është? Ju shqiptar. Po çfarë thua më çfarë? Shqiptari vërtet goni është ai që ka gjithmonë modelin e fundit të celularit që del në treg apo jo? Po, më po, po. Ose ai që punon emigrant kudo që të jetë në Greqi, nuk e di, llaç tulla murator çfarë, dhe kur vjen në Shqipëri pse? Çfarë punon atje? Po jam biznesmen atje më zonë. Kam një 100 punëtor këtu gjerman, grek, kompanë vaja. Po kam më shqiptar se një njerëz, një fshatar, që merë kredi për traktor dhe të blëzë të longë. Ose ka një shifte me leje dhe një 18 kalashnikov pa leje. Ky është shqiptar, që respektojnë me shumë të fortin e lagjes, të sa presidentin e Republikës. E mor dhe është e kusha shqiptar.